Klodian Kala, personi 30 vjeçar që një ditë më parë humbi jetën teksa peshkonte në lumin e fshatit Sofraçan, Bulqiz, ka qenë duke peshkuar me gjenerator kur në një moment ka rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe për fat të keq ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Edhe pse gjuetia me gjenerator është ndaluar me ligj, ajo vijon të jetë e përhapur në vendin ton dhe madje të marrë edhe jetë. Për rastin tragjik të fundit, grupi hetimor përkryen hetimet për zbardhjen e rrethanave. Sipas njoftimit të policisë, ditën e djeshme rreth orës 17:30, në lumin e fshatit Sofraçan, shtetasi Klodian Kala, rreth 30 vjeç, duke peshkuar, dyshohet me gjenerator, ka rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe përpasoj ka humbur jetën.